Një palë syze që dikur i përkisnin ikonës së pavarësisë së Indisë, Mahatma Gandhi, janë vendosur për shitje në shtëpinë e aksioneve në Bristol dhe çmimi i shitjes shkatroi vlerësimin origjinal prej 15.000 poundësh. Syzet e veshura me art të heroit të pavarësisë së Indisë u shitën në Britani për 280.000 euro, kështu njoftoi shtëpia e Ankandit. Ne i gjetëm ato vetëm 4 javë më parë në kutinë tonë të letrave, të lëna aty nga një zotëri, xhaxhajtë të cilit syzet ja kishte dhënë vet Gandhi. Shkroi East Bristol Auctions në Instagram. Gandhi ja fali syze xhaxhajit të shitësit, ndërsa ishte duke punuar për British Petroleum në Afrikën Jugore gjatë viteve 1920 ose 30 tha shtëpia e Ankandeve. Andrew Stone nga East Bristol Auctions ka bërë të ditur për Sky News në fillim të këtij muaji se shitësi i kishte thënë se syzet nuk janë të mira, thjesht hidhini ato larg.